Zoti Bytyqi, sa i ka kushtuar Dritana Abazović marrëveshja që ai nënshkroi pak kohë më parë me Kishën Ortodokse Serbe, duke mos i mbijetuar kështu një votë mosbesimi ditën e djeshme në Malë të Zi? Në fakt, Dritana Abazović me nënshkrimi me marrëveshjes me Kishën Ortodokse në Serbisë, nënshkroi fundin qeverisë ti, sepse në atë marrëveshje Abazović i hap mundësinë ekstra territorialitetit të objekteve fetare në Malin e Zi, çka do të thotë që krona e Kishës Ortodokse në Serbi të emërtohen dhe të numërohen si krona të Kishës Serbe, i hap rrugën mësimit të fetarë në shkollat publike të Maltëzi, njihet dhe njërosisht subjektiviteti i Kishës Ortodokse Serbe në Maltëzi, dhe njërosisht marveshja me Kishën Ortodokse të Serbisë, i je pasaj kompetenca juridike dhe publike në fushat të ndryshme, të gjitha këto cërnojnë parimet dhe institucionet e Republikës së Malit të Zi. Pikrisht për të arsye, Abazović sot është i shkarkuar nga detyra e kryeministrit. Po nuk ishte vetëm ky rast. Mendoj që Dritan Abazović erdhi në pushtet si një politikan që do të sillte risi në jetën politike dhe publike të Malit të Zi dhe në rajon, por a i parti me vete disa cilësi dhe karakteristika të ullhecve që flasin shumë për demokracinë dhe në fakt nuk bëjnë asgjë demokratike në veprimtarinë e tyre, dhe a i shfaqi në karakterin e tij të politikë disa tipare autoritariste me vendimmarrje personale pa konsultim dhe konsulencë me faktorë dhe aktorë të tjerë politikë përqirë dhe presidentin e vendit. Jo vetëm sa i përket marveshjes me Kishën Ortodokse të Serbisë, por edhe sa i përket qëndrimit të tij ndaj nismave balkanike, të cilat për mendimin tim dhe shumë ekspertë dhe studiu të tjerë janë anti-europiane, si që është Open Balkan, por Abazović njëkohësisht u shfaqë edhe si një lider me sloganin e qytetarisë kundër parimeve të shtetësisë.